është votuar për Kongresin pra përzgjedhur delegatët në Durrës, në Kukës dhe në Shkodër, por ne do flasim për Durrësin në veçanti me deputetën e Partisë Socialiste Esmeralda Shkjau, mirëserdhe në studio. Faleminderit mbrëmje, Njola. Ju ishit e vetmja deputete që ndoqët procesin në Durrës, apo jo? Si shkoi procesi në përgjithësi? Procesi shkoi shumë mirë, kishte një pjesëmarrje mbi 75% të anëtarëve të Partisë Socialiste. Më gëzon fakti që më në fund përfaqësimi i femrave dhe grave dhe vajzave pra është 50% femra, 50% meshkuj dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Dhe është një gjë e re e cila e sërton Partia Socialiste, ashtu siç është dhe vendosja e database-it të gjithë anëtarëve të Partisë Socialiste. Këto janë dy treja që i serviren politikës të startuara nga Partia Socialiste. Pati ngërçe, komplikime siç ndodhin zakonisht në procese zgjedhore dhe duhet ndalemi pak tek pjesëmarrja. Kishte më shumë krahasuar me vitin e kaluar apo në çfarë ndryshimi ishte shumë pozitive pjesëmarrja? Në fakt do thoja që pjesëmarrja brenda antarësisë së Partisë Socialiste vjen duke u shtuar vetëm në qarkun e Durrësit dhe Tiranës në një periudhë shumë të shkurtër në ristrukturimin e Partisë Socialiste janë antarësuar 20.000 të rinj antarë. Kështu që kjo patjetër që sjell më shumë pjesëmarrje në qendrën e votimit për delegatët. Procesi shkoi shumë mirë, ashtu siç duhet shkoi brenda një familje të madhe politike, qetësisht dhe në mënyrë më transparente që mundet. Kjo është e rëndësishme. Ndërkohë, si u arrit deri këtu? Kishit hapa paraprak? Patjetër, është këtë proces për të qenë i qetë dhe transparent. Të them të drejtën, kjo është një punë e cila ka filluar në ristrukturim nga një grup pune që pas takimit që patëm në asamble. Dhe ristrukturimi konsiston në riorganizimin e organizatave të cilat duheshin takuar, duheshin organizuar dhe duheshin shtuar në numër. Sigurisht një nga çështjet që ne kishim shumë të rëndësishme ishte përfaqësimi i grave në organizatat socialiste, organizimi i të rinjve dhe gjithë target grupeve moshave të ndryshme që përbëjnë antarësinë e Partisë Socialiste. Çdo gjë ka shkuar sipas të gjitha kritereve të një procesi normal votimi dhe nuk kemi pasur ndonjë problem. Përkundrazi, kishte një pjesëmarrje shumë të madhe e cila përveç faktit që na gëzon, edhe na jep më shumë entuziast që do të kemi akoma më shumë antarë të rinj, sepse unë vetë personalisht qoftë në miqtë që kam rreth e përqark, thonë duat në atërsojmë dhe unë Partinë Socialiste. Kjo është gjë shumë e mirë. Kuptoj. Ndërkohë, çfarë rëndësie kanë këto zgjedhje për vetë Partinë Socialiste? Këto zgjedhje kanë shumë rëndësi sepse patjetër që Partia Socialiste ka një agjendë të saj në riorganizimin e saj dhe më në fund do të organizohet dhe Kongresi i Partisë Socialiste, i cili është shumë i rëndësishëm për të diskutuar disa çështje të cilat për një kohë relativisht të gjatë themi, është bërë disi mediatike në disa statute të ndryshme që janë dhënë. Kështu që besoj se kjo do t'i parapri një qartësie dhe një zhvillimi më tejshëm të statutit, ku statuti do të rishikohet për t'u updateuar ose për t'u përditësuar në mënyrë të tillë që të gjitha gjërat jenë të qarta dhe pse jo më shumë afër Partisë Eurosocialiste. Ka pasur në fakt kritika për një proces të montuar dhe delegatë të emëruar. Marrim këtu zotin në fakt akuzat e zotit Blushi, i cili shpeshherë ka denoncuar këtë fenomen. Keni ndonjë koment? Pa tjetër që është e drejtë e gjithë se cili të ketë ambicje për të qenë kryetari Partisë Socialiste. Por në mendimin tim, unë jam e vendosur të them që Partia Socialiste ka një kryetar partie e cili është Edi Rama, dhe këto e kanë vendosur shqiptarët, por jo vetëm shqiptarët, dhe antarët e Partisë Socialiste. Dhe për këtë fakt, unë mendoj që Partia Socialiste, kryetari Edi Rama, ka pasur një fitore të jashtëzakonshme në vitin 2013, ku në mënyrë plebishitare u tregua se sa shumë dhe sa rëndësishme ishin zgjedhjet dhe sa rëndësishme janë këto reforma, por sigurisht dhe zgjedhjet të cilat vazhduan në 2015 të treguan se sa e suksesshme është Partia Socialiste. Dhe Partia Socialiste ka një drejtues, ai është Edi Rama, dhe patjetër që nëpërmjet kongresit që ne do të realizojmë, do të bëjmë të mundur dhe do ta shtjellojmë këtë çështjen që zoti Blushi ka, po ajo e cila unë në mendimin tim nuk më pëlqen dhe nuk jam dakord është gjua që përdoret nga zoti Blushi, e cila më ngjan siç flet zoti Bash apo zoti Berisha, që nuk është e hijshme brenda partisë tonë të flitet sepse dëmtojnë imazhin e qeverisë, dëmtojnë me këto
me këto fjalë të cilat nuk janë as pak të hishme për familjen tonë socialiste. Sigurisht ambicia është e drejta e gjithkujt, por edhe sipas Partisë Laboriste, cilën unë e marë si shëmbu, mendoj që në momenti që ti ke fituar zgjedhjet, pa tjetër që ti je kryetari Partisë Socialiste. Dhe besoj se dhe në statut duhet ndërhyrë, që sepse ne në statut e kemi të shkruar që në momenti që humbet partia zgjedhjet, atëherë është detyruar që kryetarit t'i japë dorëheqjen. Por nuk kemi parashikuar nga ana tjetër që në momenti që fitohet zgjedhje, atëherë çfarë ndodh? Këto gjëra do të diskutohen në Kongres. Por ndërkohë në këtë rast i bie sipas statutit që kryetari ka shkelur statutin. Për shkak se tashmë debati është të zgjidhet apo të rikonfirmohet. Ju jeni për ta rikonfirmuar apo jo? Dhe ndërkohë kërkoni ai është i legjitimuar si kryetar partie në mendimin tim. Këtë çështje duhet ta zgjidhë Kongresi. Sa kohë në statut nuk është përcaktuar, mendoni se kryetari ka shkelur statutin në këtë rast? Duke qenë se edhe nesër do mblidhet Komisioni Garancive Statuore për të verifikuar disa ankesa të disa deputetëve pikërisht për këtë çështje. Këto çështje duhet t'ia lëmë sërish Kongresit për të diskutuar. Unë thjesht tash mendimin tim. Domethënë, kryetari duhet kryetari është legjitim dhe zgjedhjet e vitit 2013-2015 e konfirmuan si kryetar të Partisë Socialiste dhe si kryeministër të suksesshëm i cili ka nisur bashkë me qeverinë, bashkë me majorancën, ka nisur disa reforma të cilat janë thelbësisht të rëndësishme dhe interesi publik janë këto reforma, është përmirësimi i jetës përditshme, është përmirësimi i kushteve dhe mbi gjitha në këtë moment ku jemi, ku po flasim, më shumë rëndësishme dhe reforma e drejtësisë. Dhe këto gjëra do lehtësojnë më shumë jetën e qytetarëve. Dhe prioriteti i së majtës është gjithmonë që të jemi sa më pranë qytetarëve dhe sa më shumë politika të cilat e lehtësojnë jetën e qytetarit. Megjithatë, është një debat i cili ka kohë që diskutohet, jo vetëm brenda qarqeve, por edhe jashtë, por është i ndezur në Partinë Socialiste. Ka jo vetëm, nuk është vetëm Blushi, madje zoti Blushi disa herë ka thënë që ka shumë të tjerë socialistë brenda Partisë Socialiste, të cilët ndajnë mendime të njëjta me zotin Blushi, por ndërkohë nuk i bëjnë publike. A ka përçarje brenda Partisë Socialiste? Përçarja më duket pak si shumë e avancuar, jo e rëndë, e avancuar në opinione, sepse brenda Partisë Socialiste sigurisht që ka mendime, sigurisht që ka demokraci mendimit ndryshe, sepse është një nga partit të cilat realisht ka hapësirë dhe është një nga partit mendje hapur, cila gjithmonë ka hapësirë dhe për mendimet të cilat sigurisht janë për të diskutuar dhe unë besoj, duke këmbgulur dhe njëherë që Kongresi është ai i cili do t'i adresoj të gjitha çështjet të ngritura. Dhe jam e sigur që së bashku do arrim që të vendosim dhe të përditësojmë statutin në mënyrën më të drejtë që mos të ketë më diskutimet të tjela. Sot kanë ardhur rekomandimet e Komisionit Venecias, si antare Komisionit të Integrimit, si pat këto rekomandime, duke qënë se kjo reformë është kyçe në fakt për sistemin e drejtësi. Në fakt, sot ka qënë një ditë shumë impenjative për mua, kam qënë prezent, ashtu si që pat të ju, kam qënë prezent në zgjedhjet e delegatëve në qytetin e Durrësit, dhe pa tjetër që do të ketë një qëndrim nga anë e Partisë Socialiste, këto do të bëjmë me njëherë pas mbledhjes grupit, dhe në momenti që ti kemi shfletuar dhe lexuar të gjithë rekomandimet e Komisionit Venecias, pa tjetër që do japin qëndrimin tonë. Por, qëndrimi është gjithmonë i vendosur që ne mbështesim reformën e drejtësisë dhe nuk ka asgjë tjetër që e pengon këtë, dhe pa tjetër që do ketë dialog politik, dhe pa tjetër që të gjithë bashkë jemi të vendosur që pa tjetër reforma e drejtësisë është prioritare për të zhvilluar. Për momentin nuk ka konsensus mes opozitës dhe majorancës. Mendoni se mungon një vullnet, mendoni se klasa politike në tërsi të rëmbet kësa reforme, duke qënë se nuk po gjendet këj konsensus. Ka shumë kërkuar. Në fakt se anëse e kaluar ishte realisht shumë pashia, dhe nuk i përgjigje as pak standarteve të një seance plenare në Parlamentin e Shqipërisë, dhe të them të drejton, kishte një reakcion shumë artificial dhe as pak interesant për publikun, dhe as më tepër për interesat që kanë qytetarët. Kështu që kjo nuk është klima e dur për të komunikuar në këtë lloj forme. Sigurisht, unë mendoj dhe besoj që konsensusi do vi, dhe pa tjetër sepse Partia Socialiste, grupi parlamentar i Partisë Socialiste është i vendosur që kjo reformë të shkojë deri në fund. Kjo është qëndrimi im. Pse nuk gjendet gjëja përbashkët në momentin kur ka një vullnet kaq të madh nga majoranca në këtë pikë që është vërtet kyçe për këtë reformë?
këtë duhet ta pyesni opozitën ose qeverinë e shkuar. Po, është edhe përgjegjësia e majorancës. Kjo patjetër, patjetër që është përgjegjësia e majorancës, duke qenë të vendosur që të ndjekim të gjitha rekomandimet e Komisionit të Venecës, por jo vetëm, dhe ekspertëve të huaj, të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në përgatitjen e draftit që kemi dërguar në Komisionin e Venecës. Ndërkohë patëm ndryshime në qeveri. Kishim një shkarkim të një ministri, debat shumë i madh për situatën ekonomike në vend. Si shikoni këtë ndryshim në qeveri? Mua më gëzoi fakti që më në fund zonja Konomi është ministre, e cila është një grua jashtëzakonshme dhe unë gëzoi një respekt jashtëzakonshëm për të. Dhe në momentin që vjen një grua në kryet e ekonomisë, sigurisht që do të dalë dhe jam i sigurt që do të jetë një sukses i jashtëzakonshëm. Ky është një lajm i mirë. Dhe besoj dhe ju e ndani me mua, duke qënë dhe vetë krua, vajzë. Dhe në anën tjetër, Zoti Cani ka dhe një kontribut të jashtëzakonshëm për financat e rënuara ndër vitet e kaluara nga qeveria e shkuar,